Inderuar Bekim, kam patur një përshtypje se biznesmenët dhe afaristët e mëdhej janë shumë të rëndë se nuk i hapin telefonat. Dhe sot më ndryshove mendjen. Sa të kontaktova me njëherë më përgjigje, për shqyqyr që në doli një afarist të burri dhe u që hapë me njëherë telefonin, se na e kanë prute una, me thonë drejtë në këta biznesmenat. Thonë për shambull që, okej, okay, na thirë për shambull të martën ose të mërkurën, pas ta nuk na i qojnë telefonat. Qëfar e dalon të qenurit një biznesmen me temel, nuk mund të përdor një fjalë më të vrash, po të rastishëm në fushën e biznesit? Po e dalon shumë, unë mendoj që sidomos Kosova është një rast unik, ku njerëzit janë bo afarista, po biznesmen brenda një periude shumë të shkurt, ndoshta aty në vyen pak kohë më tepër për me u sistemu, për me sistemu edhe kohën, për me qenë pastaj edhe në gjendje edhe mi u përgjesh telefonatave, edhe nëse nuk ka mundësi me marrë një telefonat në momentin, po pasi të lirohet për obligime e tyre, pastaj me kry telefonatën. Kështu që po dhëmë, kemi afarist cilët janë kryu brenda natës me siguri dhe ata e kanë pak matë fështirë, ndërsa afaristët të tjerë dhe cilët e kanë dërtu biznesin e tyre prej zeros deri në nivelin cilin e kanë bru, ata kanë mërri me kohën edhe me i sistemu gjanat edhe janë pak ma fleksibil. Do si do, sepse respekti është gjithëherë parsorë në gjithë punë.